Më shumë se 2000 njerëz mendohet se humbën jetën pas një rrëshqitje masive dheu në Gwinën e Re në Oqeani. Shifra është bërë publike nga Agjencia e Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Migracionin, pasi punonjësit e urgjencës dhe të afërmit të humbën shpresën se do të gjendej ndonjë i mbijetuar. Numri të vdekurve nga rrëshqitje dheu të premten ishte vlerësuar në më shumë se 300, por 48 orë më vonë Organizata Ndërkombëtare për Migracionin tha se mund të jetë më shumë se 2 fishi. Vetëm 5 trupa janë nxjerrë nga rënojat, më shumë se 250 shtëpi pranë zonës së goditur në zonën malore të provincës Enga ishin braktisur dhe rreth 1300 njerëz ishin zhvendosur, ku shumë prej tyre ishin strehuar përkohësisht të afërmit dhe miqtë. Rrëshqitja e dherave nga mali ka prekur një zonë prej 200 km2.